Në një kronik të emetuar në emisionin Bujku gjatë tetorit të vitit 2016, spikatën shembuj afirmativ të pemtarisë në fshatat e komunës së Gjilanit. Në bashkëbisedime me subjektet e kronikës, Arkton Ramadanin nga Gjilani dhe Shemsi Sylan nga Bresaci, në mes tjerash kanë folur edhe për mundësitë dhe ecuritë e bashkëpunimit me Tirolin e Austrisë. Dikush au ka ndihmu? Po, na ka ndihmu qeveria Tirolit. Shumë na ka ndihmu, jo pak, si në mjetë bujqësore, po edhe në teori e në praktikë. Të tëtë në njërë edhe shkencore, keni shku, keni pasur vizit, apo... Kena pas vizit, kena pas vizit në Austri, në Tirol, kena najtet, e në kanë trajnu në këtë lami, e kanë kalëzu punë qysh punohet. Edhe vimësia bashkëpunimit me Tirolin, si? Vazhdo në halo bashkëpunimi me Tirolin. Tiroli është interesu me punu në Kosovë, dhe më thonë me fermer, dhe është të punu shumë. Është të subvencionu si në teknikë, si në teori, si praktikë, si zëtë shka. Arkton Ramadan i ri nga Gjilani për disa vite ka punuar në Afganistan. Fitimet nga atje ka investuar në kodrinat e përlepnicës për të shëndruar ato në pemishte. Shembulli i tij për caktimin për jetë e veprimtari krejt ndryshën nga familja rrethi ku ka jetuar në veçanti programet kanë bindur autoritetet e Tirolit austriak për bashkinvestim në ngritje të kapaciteteve për përpunim të mollës së prodhuar në pemishte. Akti lëshimit në përdorim është shoqëruar me prezencën e zyrtarëve të qeverisë së Tirolit, agrobiznesmen të atjeshëm, kontribuës të donacionit dhe përfaqësues më të lartë të ambasadës Austrisë në Prishtinë. Është një shembull, Arkton, një shembull kundërthënës me rinin e Kosovës. Rinia nga viset rurale shkoj në mjedise urbane. Ndërkaq, me juve, kemi shpikatër vitin i kalim këtë dukuri, që është, për çdo lëvdat, është që keni ardhën nga mjedise urbane në kodrinat e përlepnicës këtu, të ngrit një pemishte. Jeni krenar apo jeni zhgënjim? Jam krenor shumë, sa së baba, së babgjështë së më ka punu me këtë punë, e që une kum pasë qëk me punu këtë punë. Të thotë, e do në bujqi? Po, ma mirë në pëllë se në qytetë. është një sen që vetë natyra e krijonë. Dili e rritë, toka e rritë. E përveç Tirolit? Po? Apo ju përkra dhe dikush tjetër? Pazem nga ona e qeverisë Kosovës apo diçka, kanë shtik diçka ata që ndihmojnë me ndonjë grant apo atyre që subvencionimi po, por edhe me ndonjë grant, a keni shprehur atje nga dishmërinë që ndonjë projekt? Kanë ndihmuar herë pas here. Herë pas here? Herë pas here, po. Kena pas edhe prej qeverisë ndihmë herë pas here, ligjërata. Me që dhe të e shumë të me thonës, ndihma donacioni i Tirolit. I Tirolit, po. Edhe falimderit Tirol. Falimderit Tirolit.